Schweizerin, Scala, Shvetasoj, Mjat, Mirë, në ground tjetër Fejzullaj, Atanda, Torasa, pro ndalë për para, gabuar në yrje në këtë qaste e mbrojtësit, Markovic ka karton të verë nësa duke në dhe për të. Karton i verë për Bojan Markovic. Nga dy karton të verë për se cilën skuadër në Kofanes është dyrja e Markovic. Është dëmtuar disi të raza në moment që ka rënë tokë, por jo nga ndëryrja direkt e kundërshtarit. Kërko me njerë ndjes Markovic, ka kuptuar që ka gabuar në të ndëryrje. Ja, gjyqtari kishte bërë kartonin gati, se kishte një distancë për të përshkuar deri tek vendi i fallit rreth 20 metra, kishte bërë gati dhe ja drejtoi direkt Markovic. Qëndron lart mbrojtja e skuadrës së Teutës. I të zonë të lirë portierit. Ko që është pikërisht trashi. Topi lart. Drejtë e në duart e portierit Kastrati. Rizikon Kastrati. Përpiqet Musta Atanda. Lyje Atanda se ka buar në kohë që kërkojnë kartonin e dytë të verdhë. Vëndasit. Shumë shpetë për pari një karton të kuqë. Ishte gati për tyrë në fush, Magani për gjithashtu dhe asistentin ti Dervishi, sepse ata bashkë me ekipin kërkoni karton e dytë të verdhë Atandën.